Shikues të nderuar, mirëmbrëma, ju flas drejt për drejt nga studio emisionit Monitor. Do të flasim sonte për porositë, për mesazhet që ndërkombëtarët kanë bërë për shtetin e Kosovës, e sidomos dy vizitat e fundit, pra ajo e zyrtarit lartë amerikan Palmer dhe kjo e fundit e kancelarit austriak Kurz. Në studio kam të ftuar Ismail Kurteshin nga Lëvizja Vetëvendosje, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjetë. Dhe Ilmir Rishica nga Partia Demokratike e Kosovës, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjetë, faleminderit për ftesën. Po ashtu shikues të nderuar, i bëjmë dijes në këtë panel kanë qenë të ftuar edhe dy deputet tjerë, pra Ilir Deda, i cili dikun rreth orës 7, pra ka thënë se nuk mund të jetë, pavarësisht se kishte konfirmuar një ardhje në këtë debat, ka thënë që nuk e njeh veten të barabartë me panelistët e tjerë, ndërkaq Arben Gashi nga Lidhja Demokratike e Kosovës, i cili po ashtu e kishte konfirmuar 2-3 minuta para se të him në emision, na lajmëroi se ka një rast dhe nuk mund të jetë pjesë e këtij emisioni. Megjithatë, ne do ta vazhdojmë debatin, do të vazhdojmë emisionin. Po fillojmë juve, zoti Kurteshi. Patëm dy vizita të rëndësishme, një e zyrtarit amerikan, po ashtu edhe e djeshme e kancelarit austriak, cilat sipas juve ishin ato porositë që mori Kosova nga këto dy vizita? Po, esenca e këtyre dy porosive në parim është në rregull, sepse dy shtete të pavarura sovrane, nëse ato merren vesh për diçka, atëherë do të ishte në rregull edhe për shtete tjera. Dhe po ashtu, përveç këtyre dy deklaratave, kemi edhe deklarata të tjera, siç është ajo e kancelarës Merkel dhe të tjera, të cilat nuk e kontestojnë të drejtën e shteteve për marrëveshje, po tërheqin vërejtjen se pazaret për territore janë të rrezikshme, sidomos për këtë pjesë të Evropës, për Ballkanin, ku ka shumë çka të padefinuar, ku pothuajse në secilin shtet ka pjesëtar të një populli që e ka shtetin am dikun tjetër dhe një gjë e tillë mund të jetë me efekte zinxhirore dhe me konflikte. Po ashtu, është një çështje shumë e rëndësishme se të diskutosh me dikën për territore derisa në këtë rast konkretisht Serbia nuk na njeh si shtet dhe në kushtetutën e saj e ka Kosovën të tërën si pjesë të saj. Do të thotë rendi i ngjarjeve nuk është i rregulluar, s'pari Serbia duhet ta njeh Kosovën, e pas njohjes atëherë mund të bisedojmë ashtu edhe siç jemi shtetet pavarura. Po derisa ata na i kontestojnë pavarësinë dhe sovranitetin, edhe integritetin territorial, është e vështirë që bile e pamundur që të diskutohet për çështje territori. Rishica, po interpretohet apo po interpretohen në mënyra të ndryshme deklaratat e zyrtarëve të cilët po japin porosi, po vizitojnë Kosovën. Si shihni ju si Parti Demokratike e Kosovës këto mesazhe? Sfari nderuar, dua të them që edhe zoti Kurteshi edhe unë përfaqësojmë dy grupet më të fuqishme parlamentare, grupin e dytë dhe të tretë brenda Kuvendit të Kosovës, dhe realisht të shihet saktësisht se çka përfaqësojmë ne. Po them tash si grupe parlamentar dhe si deputet, po në jetën tonë të kaluarën edhe zoti Kurteshi, edhe unë përfaqësojmë shumë më shumë sa që përfaqësojmë tash. Për shkak të angazhimeve tona që i kemi pas mirë kontinuele, të vazhdueshme, të pashkëputshme deri më tash. Dhe realisht nuk mund të matet, dhe s'di si mund të matet, dhe si çfarë mase të matjes kanë tjerë kur japin deklarata të tilla që shumë jo korrekte dhe realisht kisha për të thënë shumë në nivelit të. Po rikthehem te pyetja e juaj. Sa i përket pjesëmarrjes panelistëve e patës. Për panelistët e patës, për çështjen që paralajmërova dhe thash se ishte konfirmuar dhe ka qenë njoftuar edhe për panelin më herët. Sigurisht që do ta diskutojmë në çështje të koordinimit këto çështje, kush ka përfaqëson dhe kush çfarë niveli është edhe vendimarrjes, po edhe të kaluarës dhe të po të ardhmes. Realisht është shumë e rëndësishme që megjithatë funksionarë të lartë, shteteve më të fuqishme të botës e vizitojnë Kosovën. Dhe kjo është një lajm i mirë. Thotë Kosova është në qendër të mendjes.
dhe duke qenë qendër vëmendjes interesimi i shteteve përkatëse, edhe i Shtetet Bashkuara të Amerikës, si partner strategjik, si partner i cili na ka mbështet, edhe tash dhe në të ardhmen, në proceset tona që janë jetike, edhe shëndërtimit, edhe të raporteve të qinësisë mirë, edhe fuqizimit, edhe ekonomik, edhe diplomatik, edhe ushtarak, është jashtëzakonisht mirë që vinë këtu. Kancelari Austrak përfaqëson edhe Bashkimin Evropian dhe është shumë mirë që ka ardhur këtu dhe ka komunikuar me institucionet tona përkatëse. Normal janë çështje 3-4 çështje që janë jetike dhe janë shumë të rëndësishme për vendin dhe një nga çështjet që diskutohet shumë është çështja e një marrëveshje gjithëpërfshirëse mes Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë. Është çështja e ushtrisë Kosovës për cilën është diskutuar, është çështja e liberalizimit vizave dhe është çështja e integrimit, siç e tha Ministria e Punëve të Jashtme austriake në një konferencë që u majt tash në Vjenë, ku ju jeni të njoftuar që delegacioni serb dhe spanjoll u larguan për shkak që kërkonin ne ta vendosim fusnotën dhe austriak nuk pranuan. Nuk është mirë të quhet Ballkani perëndimor, po Evropa juglindore, dhe për ne është shumë e rëndësishme që kjo pjesë e jona të quhet Evropë në raport pastaj Ballkan. Po dua të them që është shumë domethënëse dhe shumë e rëndësishme. Porositë e tyre. Me gjatë të kushtëria që përmende se nuk ishte fort e dashur për neve deklarata e kancelarit Kurz. Deklarata e kancelarit Kurz nuk ishte shumë e dashur dhe e pranueshme, po ishte e ndihmëzave sekretarit, ishte shumë e pranueshme dhe shumë përcaktuese. Ai tha që do ta mbështesim që ushtria e ardhshme e Kosovës është ushtria e stabilitetit, është ushtria e cila do të eksportojë stabilitet, do ta ketë mbështetjen, do të jenë fazat të ndryshme zhvillimit dhe do të jetë mbështetur në gjitha aspektet. Kuptohet dhe është shumë e qartë që gjitha shtetet mike të Kosovës, edhe Shtetet e Bashkuara, edhe Bashkimi Evropian, kërkojnë që ne të kemi një marrëveshje me Republikën e Serbisë. Mirë po, nuk është vërejtë dhe nuk është dëshmuar që ka imponime të tilla. Fjalia e fundit që thuhet, pavarësisht se çfarë është hyrja dhe çfarë është mesi, e fundit thuhet që çdo marrëveshje që arrihet mes Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë është e pranueshme për të gjitha palët. Çka është me rëndësi? Me rëndësi është që ne, brenda për brenda, institucioneve tona dhe brenda për brenda të gjitha forcave politike, opozitë dhe pozitë, kemi qëndrime të qarta dhe kemi qëndrime definitive. Kjo është besoj përcaktuese se çfarë mund të arrihet finalizimi i marrëveshjes. Nuk po flasim se çfarë mund bisedohet. Ju e dini, në parlament, edhe këtu bisedohet për shumë çështje, po në fund arrihet një përfundim. Për ne është me rëndësi çfarë përfundimi arrit. Po, zoti Kurteshi, sot si u tërheq nga rendi ditës rezoluta e juaj dhe lidhjes demokratike të Kosovës pas, siç u tha, një marrëveshje mes grupeve parlamentare për harmonizim të qëndrimeve. Është një shenjë për një marrëveshje të mundshme mes partive politike në Kosovë sa i përket bisedimeve mes të Kosovës dhe Serbisë? Po, përpjekje ka pas edhe më herët. Sot e dëgjuat edhe publikisht u tha në kuvend se grupet parlamentare do të bëjnë përpjekje edhe ditëve në vim që të arrijnë do të thotë një konsenzus rreth rezolutës të cilën e ka ofruar opozita, e që në fakt paraqet një argument me cilën pajtohen të gjitha subjektet politike shqiptare. Ju e dini që kryetarët ose përfaqësues të gjitha partive politike kanë deklaruar se janë kundër ndryshimit të kufeve, kundër këmbimit të territoreve dhe kështu me radhë. Këte e kanë bërë pa përjashtim të gjitha subjektet politike shqiptare. Rezoluta, cilën e ka propozuar opozita, në realitet atë kuptim e ka që askush të mos ketë drejt të bisedon për territoret me Serbien në këtë fazë. Kjo vlen sidomos derisa Serbia nuk na njeh. Pastaj kur ndryshojnë rrethonat, janë çështje që mund të diskutohen. Po, unë nuk e di pse ka këtu hezitime kur jo një herë, po disa herë kanë përsëritur të gjithë se janë kundër ndryshimit të kufive. Rezoluta
e ka të njëjtin kuptim dhe mendoj që do duhej sa më parë të kalon kjo rezolut dhe pastaj të fillojmë përgatitjet. Po ashtu edhe në takimet këtu, edhe takimet që ka qenë para do ditë në Tiranë, jemi marrë vesh dhe nuk ka pas askush asgjë kundër për çështje shumë të rëndësishme, siç është për shembull çështja e analizës së marrëveshjeve të gjertanishme, edhe vlerësimit tyre, a kemi fitu si Kosovë, a kemi humbë dhe çka do duhej me bë në të ardhmen për mos me gabu atje ku kemi gabuar gjermat tani. Po ashtu është shumë e rëndësi me bë listën e kërkesave, nëse marrëveshja është përfundimtare, natyrisht që nuk mjafton që ta shkruajmë atë një fjali që u pajtu me Serbinë dhe ata me ne, po ka shumë çështje të cilat duhet me u marrë vesh me Serbinë para se të nënshkruhet marrëveshja, siç është duke filluar prej njohjes, prej reciprocitetit, prej të pagjeturve, prej dëmeve të luftës e kështu me radhë, dhe pastaj vjen platforma edhe ekipi negociator. Mendoj që këto janë hapat me të cilat jemi pajtuar të gjithë, mirë po, ajo që po deklarohet nga subjektet politike, në kuvend pastaj nuk po mbështetet edhe me votë në këtë rast të subjekteve politike në pozitë. Po, Zëreshita? Pa diskutim që asnjë marrëveshje nga kushdo qoftë që propozohet, që ideohet, që diskutohet, nuk mund të kaloj parë dhe pa u votuar në Parlamentin e Republikës Kosovës. Asnjë marrëveshje ndërkombëtare, edhe për raporte ekonomike dhe mbështetje ekonomike dhe për mbështetje kulturore dhe për çdo gjë tjetër parë të votohet me 2/3 e votave në Parlamentin e Kosovës nuk është valide. Dhe kjo është e qartë. Nuk ka institucion, nuk ka individ, sado i fuqishëm, sado me ndikim që mund ta bëj këtë. Ne kemi qëndrimin e qartë. Çfarë më brengos mu? Me zotin Kurteshi dhe me disa kolegë të opozitës kemi qenë me një debat para 2 muaj, sa më kujtohet, në TV Dugagjin. Ka qenë edhe zoti Garani, ka qenë edhe zoti Gashi, ka qenë edhe zoti Hoti, së bashku ne kemi qenë. Dhe kemi kërkuar atëherë ta rikthejmë vendimarrjen në kuvend. Ta bëjmë ne së bashku, një rezolut, por realisht ta përcaktojmë së qartë se çka kërkojmë ne për institucioneve tona, qoftë presidentit, qoftë qeverisë, qoftë një komisioni parlamentar të veçantë që mund të krijohet për të mbikëqyrë bisedimet. Dhe në kuadër kësaj rezolute, cila është propozuar nga 2 grupet më të fuqishme opozitare, ne kemi propozuar 6 pika, jo rezolut, po pika që do të jenë pjesë e rezolutës. Nuk janë ndesh me rezolutën që ne ka propozuar opozita. E fuqizojnë atë. Unë e bile kam këto dhe ju i keni pa. Janë 6 pika që janë realisht në përputhje, që janë të domosdoshme, që përcaktojnë qartë që nuk ka ndryshim kufish, nuk ka shkëmbim territorësh, nuk mund të ketë pushtet tretë, kur është fjala për asociacionin, nuk mund të ketë asnjë vendim pa ardhur në kuvendin e Kosovës. Mendoj që rolin kyç, rolin primar, rolin vendimtar e ka kuvendi. Dhe ne do të duhej në këtë aspekt, jo vetëm për rezolut, po edhe për çështje tjera të ulemi si grupe parlamentare, përfaqësuesit tanë, shefat e grupe parlamentare, dhe sa më shpejt ta marrin një vendim të qartë. Për mua është shumë pozitive që është vendosur një dialog shumë korrekt. Besoni se do të ketë një marrëveshje sa i përket harmonizimit të qëndrimeve? Unë besoj që do të ketë një marrëveshje, nuk mund të them për kohën. Unë kam qenë sot pjesë e kryesisë kuvendit kur është marrë ky vendim. Dhe ka qenë shumë korrekt tërheqja, shumë korrekte ka qenë tërheqja e kësaj pike të ditës me qëllim që të kemë hapësirë, të kemë mundësi që të ulemi të diskutojmë dhe të mirëmi vesh. Mendoj që pa u fut në spekulime, mos harmonizimi një rezolute, krijan situata që mund bisedohet për shumë çka. Krijan situata që mund bisedohet nesër në Bruksel, pastaj me 11 në Paris ose në vende tjera. Nëse kemë në një rezolut, nëse kemë një komision parlamentar që i mbikëqyr bisedimet, që do të duhej të jetë në kryet atij komisioni një përfaqësues i opozitës, që do të duhej jo për pomp, jo për opinion, po para secilës shkuarje
në bisedime dhe pas secilës ardhje të raportoj atje dhe diskutohet për çështje të cilat janë biseduar dhe të mirën saksisht të qëndrimet dhe udhëzimet se çdo duhet biseduar atje. Mendoj që kjo është lehtësimi më i madh për ata të cilët dhe besoj të gjithë janë të interesuar me e mbrojt integritetin territorial të Kosovës dhe me qenë palë e barabartë në bisedimet me Republikën e Serbisë. Ju thatë se keni qenë pjesë e kryesisë së takimit sotëm, po a do të jenë edhe gjitha ato pikat e dy partive opozitare të vetëvendosjes dhe LDK-s pjesë e asaj rezolute për të cilën edhe ju do të bajtoni, apo si do të çfarë është diskutuar? Ne kemi biseduar aty vetëm tërhiqet si pikë e renditjes dhe të krijohet mundësia për të biseduar, për të harmonizuar, jo më tepër. Mirë po, në këtë fazë mendoj që nuk i ban mirë konsenzusit, pajtueshmërisë unike, që ne të futemi në emra konkret. Ne do të bisedojmë për institucione, as institucioni presidentit, as i qeverisë, as i parlamentit nuk ka të drejtë të bisedoj për ndarje të Kosovës, për shkëmbim territorës, për bashkim territorësh. Kjo është më e rëndësishme. Po, Zde Kurteshi, është paralajmëruar se deri në pranverën e ardhshme një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë mund të arrihet. Sa besoni, duke marrë parasysh zhvillimet të raportet mes partive politike, do të mund të arrihet që të përfundoj si themi një marrëveshje mes këtyre dy vendeve? Shpari mendoj që Kosova nuk ka nevojë me u fut nën presionin e kohës. Natyrisht që edhe për Kosovën është mirë me arrit një marrëveshje, po ne nuk e kemi këtë punë shumë të ngushme se nuk po na pret dera e hapur për integrim në BE. Tash Serbisë po i ngutet dhe na nuk duhet të futemi në agjendat e tyre, kurse për me arrit marrëveshje natyrisht që do duhej që të bëhen disa hapa brenda institucioneve të Republikës së Kosovës dhe për me u bë hapat konkret, Shparit duhet me pranu gjendjen faktike në të cilën jemi si pozita edhe opozita. Pozita që në kushte normale ka shumicën, do të merrte vendime dhe do t'i shtynte proceset përpara. Pozita aktualisht nuk e ka shumicën dhe nuk ka mundësi me shty projektet e veta përpara, prandaj për me shty diçka përpara do duhej të merret vesh me opozitën. Problemi është këtu, se pas të gjitha apeleve për të bashkuar, qëndrojnë projekte të cilat janë hartu nga pozita. Për shembull, ftohemi ne si opozitë që të shkojmë dhe të votojmë një platformë që e ka hartu pozita, qoftë qeveria që ka hartu, ose për shembull delegacionin që qeveria e ka propozuar në krye me zotin Limaj. Për të arritur të marrëveshja, duhet të ulemi të gjithë dhe të fillojmë prej zerës, pa platformë, paraprakisht përgatitur, pa ekip të përgatitur, pa krye negociator të përgatitur, atë që po e themi se jemi kundër bisedimeve për territore, e që është në kundërshtim me qëndrimin e presidentit vendit, duhet të thuhet që atër duhet votohet rezoluta dhe presidentit i pamundsohet bisedimet, sepse ai nëse nuk e përkra asnjë subjekt politik që janë grupet parlamentare që përfaqësojnë qytetarët e Kosovës, në mund të kujt flet, nuk ka mundësi me fol presidenti. Nuk është njësoj sikur me shku atje, me nënshkru marrëveshje dhe pastaj në kuvend me pengu, sikur mos me bisedu fare me Serbijën për këtë çështje, sepse është çështje për cilën nuk ka dakordim dhe jo vetëm që s'ka dakordim, nuk ka parti, disa parti që e përkrojnë e disa jo, po absolutisht të gjitha partitë po deklarohen se janë kundër bisedimeve. Një dallim ekziston, se partitë që janë në pozitë, këto deklarohen se janë kundër bisedimeve për territorin, po në anën tjetër nuk veprojnë përmes votës, përmes rezolutës, që ta pamundsojnë këtë dialog nga kushdo qoftë, nga presidenti ose nga kushdo qoftë tjetër. Kur
kuptohet realiteti se nuk mundet pozita me vepru pa përkrojnë e opozitës dhe po ashtu edhe ne se kemi votat, sepse opozita zakonisht kërkon për herë zgjedhje, dhe sidomos këtë kohë kur opozita nuk i ka votat dhe janë nishin vretje në qeverisje, atëherë vetëm gjë mbetet që të kuptohet realiteti ashtu siç është dhe të veprohet bazuar në atë realitet në të mirë të vendit. Realisht, unë po shoh që ne dakordohemi për gjitha çështjet me opozitën, veç ne kërkojmë që kjo të zgjerohet dhe të thellohet. Mos mbetet se nuk po shoh sinqeritet shumë të madh, po them tash te partia që përfaqëson zoti Kurteshi, po më tepër po bisedohet për zgjedhje. Më tepër po kërkohet që të bie qeveria dhe të shkohen zgjedhje të reja se sa të mendohet se çfarë do të ndodhë me dialogun me Serbinë dhe çfarë mund të bëjmë ne tash si parlament dhe si deputet, ti mbështesim institucionet përkatëse për ta përmbyllur këtë dialog ose për ta finalizuar. Unë di që ka një tendencë që LDK-ja të bartë problemet e brendshme që i ka tash, të i bartë në kuvend. Për shkak që vitin e ardhshëm ka zgjedhje dhe pastaj mendon që ka tash një farë stabiliteti të vet dhe mund të shkojnë zgjedhje dhe shpreson dhe beson që mund të vitë zgjedhjet. Nuk është kjo korrekte, se mendoj interesi qytetar dhe interesi shtetëror është që në këtë fazë, me që nuk ka, e tha zoti Kurteshi, nuk ka, opozita nuk ka vota për ta rrëzuar qeverinë, atëherë... Pas opozita nuk po ka vota për t'i kaluar... Megjithatë po ka. Megjithatë po ka. Sot i kemi kaluar disa ligje. Mirë po, jo, nuk keni mundur që të votani delegacionin që përmendi edhe? Delegacionin nuk e... Delegacionin po e pengon lista sërbe që të shkoj, se s'po e donë Vučići Fatmir Limaj. Dhe kjo është një çështje që na duhet me diskutu dhe me mendu pse. Dhe kjo është ajo çështje që duhet me rezonu partitë e opozitës gjithsesi, po edhe të opozitës. Dhe në momentin kur Serbia don ta përcaktoj se kush do të jetë në krye delegacionit të qeverisë Kosovës, atëherë do duhet ne të rezonojmë pak më ndryshe. Ajo që kërkojmë ne kërkojmë që jo të një hap, po të bëhen disa hapa njëkohësisht dhe ta bëjmë një tërësi. Ne jemi për platformë, ta bëj kuvendi platforme. Po mos të bllokohemi vetëm te një individ dhe te një institucion. Ju keni qenë dhe jeni dëshmitar të shumë zhvillimeve dhe shumë deklaratave. Ende nuk ka deklaratë qartë dhe të saktë, spaku këtu, që dikush, qoftë presidenti, mendon kokë në vete, bëj një vendim ose të marrë një veprim. Se nuk mund, edhe po të doj, jo presidenti, pas një qytetar, se fundit është e sankcionuar edhe me kushtetur dhe ka pasoja. Çdo veprim që dëmton tërësinë territoriale të Kosovës. Dhe askush nuk do duhet dhe nuk mund, dhe s'besoj që edhe ka një pretendim tillë që të futet në lojra tilla. Po, për ne si pozitë, normal që përgjegjësinë kemi më të madhe se kemi votuar qeverinë dhe jemi ata të cilët tash e drejtojmë këtë shtet. Po në çështjet madhore, çështjet që kanë të bëjnë me një shtet që gati se 100 vite na ka mbajtur të okupuar, që është shtet edhe tash i fuqishëm, që është duke përdor gjitha metodat e mundshme për na penguar, që është duke përdor metodat cilat na pengojnë për të antarësuar mekanizma që luftojnë krimin, që është Interpolli. Dhe në çështje tjera, ne do duhej megjithatë dalim për të asaj, edhe pozita, edhe opozita, për të asaj kushtimisht me thonë ati barikadimi. Megjithse, po e ritheksoj edhe një herë, tash javët fundit, ne kemi një komunikim më ndryshe, kemi një komunikim më normal, kemi një komunikim që po ecën ngadalë, po e kërkon nevoja. Dhe është domosdoshmëria kisha për thënë që të lëvizim më shpejt. Po, Zoti Kurteshi, si i keni pa deklaratat jo këto ditë fundit, po të mëhershme të zyrtarëve ndërkombëtar, sa i përket një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, pra deklaratat e tyre kanë qenë se bota nuk ka kohë që të pres dhe nuk mund që të merret vetëm me Kosovën. Është një kohë, është tani një moment kur dy vendet duhet të arrijnë një marrëveshje. Edhe pse
gjithë edhe më herët kemi dëgjuar dhe kemi pasur edhe në këtë studie debat sa i përket ndryshimit të qëndrimeve. Ne i dim edhe më herët kanë qenë qëndrime që edhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës që nuk do të ketë ndryshim të kufive, të territoreve, ndërkaq tani kohëve të fundit kemi ndryshim të qëndrimeve. Spori, unë konsideroj dhe kjo është mase dukshme se projekti për këmbim teritoresh ose ndarje të Kosovës është projekt sërb, nuk është i sotit, është i fillimit viteve të 90-ta, kur Dobrisa Qësiqi ka përmend ato në dikon vitin 92, kur është po që Serbia nuk ka mundësi dhe kapacitete me mbajt tër Kosovën të okupuar, atëherë ka dole opcioni për ndarje dhe ata nuk kanë hequr dorë, kanë filluar me decentralizimin baza etnike, pastaj e kanë shpikur asociacionin e komunave dhe kjo është hapi i fundit që po dojnë ma shpejt me përfundu këtë proces. Natyrisht që bota ka shumë qka në agendën e vetë dhe janë marrë gjatë me Kosovën, po kjo nuk është arsye që na të ngutemi dhe ta bëjmë një marrëveshje do si do me Serbin, sepse është çështje që nuk korrigjohet, lehtë dhe është e pa korrigjueshme. Dhe nuk guxojmë në bë marrëveshje të cilat do ta dëmtojnë shtetin, do ta dëmtojnë cilësinë e jetës, gjeneratat që vinë pas nesh. Këtu duhet me qenë jashtëzakonisht motor dhe duhet vërtet me vepru hap pas hapi, pa ngutër, për kundër faktit që bota në ngutë, sepse për botën se as zgjidhet ky problem drejt, as nuk zgjidhet drejt, nuk është shumë e rëndësi. Ata janë të interesuar me zgjidhjet problemin, jo me nda drejtësi. Për ne është shumë e rëndësi qysh e zgjedhim problemin. Prandaj unë jam prapë që të mos ngutemi dhe të vazhdojmë, po edhe një çështje këtu deshta me thonë që dikun ma herët zoti Reqica tha se duhet kuvendit fuqizohet, gjë që është shumë e drejtë, po, kuvendit duhet fuqizohet. Mirë po, në bisedimet që po ndodhen në mes të dy presidentëve, kuvendi po anashkalohet tërësisht dhe ne si kuvend nuk po jemi të zotë të merremi vesh ta miratojmë atë rezolut e cila në një farë mënyre e fuqizon kuvendin dhe i bën të pamundur këto bisedime rreth ndarjes së territoreve, kështu që mendoj se këto zvarritje janë të dëmshme për Kosovën dhe për këtë bie përgjegjësia mbi pozitën e cila nuk është ende e gatshme që ta votoj një rezolut që pengon bisedimet me Serbinë për territoret. Reqica, a pju duket juve këto vizitat e shumta, vazhdimi i bisedimeve, takimeve, tani kemi nesër një takim që përmendi edhe zoti Kurteshi, por që është bërë publik edhe nga zyrtarët e Bashkimit Evropian, po ashtu edhe në Prishtinë, por takimi tjetër që pritet ndodh në Paris, a mund të quhen këto si një lloj presioni për arritjen e një marrëveshje sa më shpejt? Sfari duhet ndërlidhe me atë çfarë tha zoti Kurteshi, realisht faji është i uni. Po them pozito faji është i deputetëve, pse ne nuk po miremi vesh për ta kufizuar çdo veprim kujdo qoftë për të vazhduar bisedimet pa miratimin e kuvendit. Nuk duhet ta shfutem aty se thash më herët, kem pikat saktuara, nuk janë kundërshtim me rezolutën e opozitës, e plotësojnë atë, mund të miremi vesh, mund ta krijojmë një komision parlamentar që i mbikëqyr, mund të kërkojmë raportime të presidentit, qeverisë, gjithë tjerë që të vinë të raportojnë para dhe pas shkuarit. Çështja e kontakteve dhe raporteve dhe takimeve. Ju dini që shërbimi jashtëm i Parlamentit Evropian është i ngarkuar për të lehtësuar dialogun me Serbinë, dhe ata e bëjnë ftesat. Kosovës dhe Serbisë, ata i bëjnë ftesat, nuk i bëjmë ne. Dhe normal që ata saksisht e dinë që kujt duhet t'i bëhet ftesja. Dhe në këtë aspekt, interesi tyre është që të mos mbetet asnjë vatër krize dhe çështjet që janë të hapura të mbyllen. Dakordohem plotësisht atë çfarë tha zoti Kurteshi më herët, që Serbia ngutet këtë marrëveshje me se sa neve.
Serbia është me një udhkryq dhe Serbia është duke kërkuar si sa më shpejt të jetë pjesë e Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht t'i ruan raportet me Rusinë, në aspektet ushtarake të sigurisë gjitha. Në aspektin e zhvillimit ekonomik dhe fuqizimit që të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe në këtë aspekt, unë mendoj që nuk është për të ngutur ne, po ne duhet ta kemi një qëndrim të qartë, duhet të fuqizojmë institucionet tona, duhet të fuqizojmë parlamentin si përfaqësues direkt i qytetarëve dhe përmes tij të shkohet, të zhvillohet, të diskutohet, të bisedohet çdo çështje. Do të them edhe një çështje. Ne jemi njohës të mirë të raporteve brenda Serbisë, se jemi marrë të njëjtën me te. Ju dini që Kisha Ortodokse Serbe është kundër këtij projekti. Për shkak që ndarjes, për shkak që institucionet kyçe ortodokse serbe janë në pjesën kushtimisht që domosdoshmë mbetet të Kosovës. Edhe manastiri i Graçanisës, edhe patriarkane e Pejes, edhe manastiri i Deçanit. Dhe mendoni ju që do të ketë guxim dikush për presidentëve serb në nënshkruaj diçka të tillë? Ne dim nga historia çfarë ka ndodhur me ata të cilët kanë provuar të bëjnë, historia serbe po flas. Çfarë ka ndodhur me ata udhëheqës, ata president, ata mbretër ose kushdo të qoftë që kanë tentuar të bëjnë diçka tjetër. Ma shumë është një lojë politike për të, sikurse që dinë serbët, për të mashtruar, faktikisht ose për të tentuar mashtruar, se sa që është një projekt real. Po, zoti Kurtesha, desha Po, që të shtash... Shef, unë mendoj që vatrat e krizave nuk mbyllen me zgjidhje do si do. Zgjidhja do të jetë e drejtë. Nëse bëhet një zgjidhje pa drejtë, vatra e krizës ka me zgjat derisa këtë rregullohet. Kemi plot shembuj në histori. Çështja e Kosovës është zgjidhur keq në vitin 1912, është menduar se është mbyll, po kur nuk u mbyll. Derisa bëni korrigjim vitin 1999 dhe tutje. Edhe tash, nëse bëjmë ne varë zgjidhje të keqe, nuk do të pajtohen gjeneratat, nuk pajtohen qytetarët, mund të pajtohet dikush nga institucionet, ndonjë personalitet, një grup njerëzish, po nuk pajtohen popujt dhe kriza mbetet aktive derisa të bëhet një zgjidhje e mirë. Edhe sa i përket çështjes së parlamentit, unë mendoj që parlamenti fuqizohet vetëm atëherë kur krijon projekte, ato i miraton, por jo duke miratuar projekte të servuara. Ajo që unë u pajtova dhe më herët që jem për fuqizimin e kuvendit, por jo duke miratuar, duke u mundu që njëna palë të asjel palën tjetër para aktit të kryer. Vjen propozimi për shembull për delegacionin, edhe ftohemi ne si opozit ta votojmë. Vjen një platformë dhe ftohemi ta votojmë. Praktikisht kjo nuk është ftesë për unitet, kjo është ftesë për me i bo argat njëna palës tjetër dhe këto punë nuk kalojnë kështu. Për me arrit për te deri të unitet për çështje të rëndësisë veçantë kombëtare, do duhej që të fillojmë procesin shkallë, pa ungut, në servisën e të ngutët, neve nuk për në ngutët që është fort, nuk jemi për me bloku edhe mos më marrë vesh me Serbien, por, si thash, duke bërë analizën e marrëveshjeve të mahershme, duke bërë listën e kërkesave për Serbien, pastaj platformën, pastaj delegacionin, këto krejt edhe nuk marrin shumë kohë kur palët merren vesh dhe në dialog me Serbien shkojmë të përgatitur mirë dhe mundësia për të bërë lëshime, për të bërë gabime do të jetë minimale, nuk do të ketë. Po krejt këto duhet me fillu me rezolutën e cila janë ndalën kujdo qoftë në këtë rast presidentit Kosovës që të bisedoj për diçka që nuk fajtohet spektri politik shqiptar në Kosovë. Zotë Reqisa, a mund të quajmë si presion vizitat e shumta, po ashtu edhe deklaratat e zyrtarëve ndërkombëtar sa i përket një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, pra presion kohor, themi, dhe a është e gatshme Kosova që
deri në pranverë të arrijë një marrëveshje mes Prishtinës dhe Ballkanit. Nëse më lejohet, veç i kisha përmend 2 pika të propozimit të rezolutës që plotësisht dakordohen me ato çfarë tha zoti Kurteshi dhe opozita. Është në pikën 2 thuhet Kuvendi i Republikës Kosovës do të angazhohet për arritjen e konsenzusit të brendshëm politik për dialogun Kosovë-Serbi, duke përfshirë platformën e përbashkët për dialog që do të përmbajë parimet themeltare dhe pozicionet shtetërore të Republikës Kosovës për të gjitha çështjet që ndërlidhen me këtë proces. Është pika 2 dhe pika 5. Kuvendi i Republikës Kosovës ka rol qendror dhe vendimtar për dialogun Kosovë-Serbi. Marrëveshja eventuale që mund të arrihet nga faza përfundimtare e dialogut Kosovë-Serbi mund të jetë e vlefshme vetëm pas ratifikimit në Kuvendin e Republikës Kosovës. Kjo janë propozimet të gjitha partive të opozitës, edhe të nismës, edhe të aleancës, edhe të PDK-s. Nuk shoh diçka që është në shpërputje me ato çfarë kërkon përkundër fuqizim. Çështja tjetër, bota, lëvizjet, gjeostrategjia, geopolitika, ne po e dim që kërkon që këto proceset në Ballkan dhe në Evropë juglindore të përmbyllen sa më shpejt. Nuk kisha për thënë që është një presion i hapur, po është një kërkesë me që nuk ka lëviz procesi përpara, që të mbyllen. Janë proceset e Berlinit që është vazhdim e sipër. Është kërkesa që Evropa juglindore të jetë pjesë e bashkimit evropian. Janë çështjet që angazhimet e fuqive të ndryshme që nuk janë shumë të disponuara pozitivisht për Kosovën dhe për regionin. Dhe normal shtetet mike, vendet mike, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Gjermania specifikisht, janë të interesuar që sa më shpejt ne ta përmbyllim këtë proces. Po jo në dëm të asaj që mund të lë vatrat hapura. Absolutisht çdo gjë që mbetet e hapur nënkupton që këtu do të ketë riciklim të krizave. Dhe në gjitha fazat e zhvillimit historisë, kur ka mbet një çështje e hapur, patjetër që është ricikluar dhe është ricikluar në variantin më të keqëmundshëm. Ne nuk mund të lejojmë që Kosova të mbetet një lloj Bosnje. Absolutisht. Zoti Kurteshi, cili është qëndrimi i lidhjes e lëvizjes vetëvendosje në rast se arrihet që të harmonizohen qëndrimet, a do të jeni pjesë e delegacionit për bisedime në Bruksel? Shpeshherë lëvizja vetëvendosje është keq interpretuar. Ne asnjëherë nuk kemi qenë kundër dialogut, po kemi qenë kundër dialogut në formën që dialog pa parime, sepse kemi kërkuar, siç edhe po kërkojmë tash, atë po insistojmë, edhe pa arritjen e këtyre marrëveshjeve nuk do të mund të jemi pjesë e bisedimeve, pra që të ndërmerren hapa konkret. Vazhdimisht e kemi cek prej kur kanë filluar bisedimet, që bisedimet nuk mund të ndodhen në mes të dy palëve pa parimin e reciprocitetit. Gjatë tanë kësaj kohe, këtyre viteve, prej vitit 2011, është biseduar për rregullimin e brendshëm të Kosovës. Asnjëherë nuk janë përmendur shqiptarët e Luginës, Preshevës dhe shqiptarët në Serbi, deri tash në momentin e fundit, kur po e keq përdorim, do thotë, përmendjen e tyre, po sepse s'ka pas reciprocitet. Është bisedu me mujton për çështjen e urës së hibrit për asociacionin, për rregullimin e brendshëm të Kosovës, e për herë ne kemi deklaruar se atje po bisedojmë si shtet i pavarur. Me një shtet fqinje, kur jemi shtet i pavarur, bisedojmë vetëm për marrëdhëniet në mes të dy shteteve, nuk bisedojmë për çështjet të brendshme. Nëse folet për pakisat kombëtare, atëherë ato vehen në rrafsh të njëjtë. Të drejtat që duhet t'i gëzojnë serbë në Kosovë, do duhej me automatizëm të garantoj Serbia shqiptarëve, edhe marrëveshjet që janë nënshkruar. E dini që gjitha marrëveshjet që i kanë konvenu Serbisë, ato po implementohen, e pak marrëveshjet që kanë qenë në interes të shqiptarëve, sidomos të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, asnjë Serbia s'po implementon. Siç janë diplomat e fakulteteve, nuk lejojnë tekste. Për shembull, Serbia i bie tekstet për shkollat në gjuhën serbe në Kosovë, tekstet pa kritere ku flitet çka një zez për shqiptarët e për UÇK-n e për Kosovën, kurse tekstet që janë tamam tekste edhe shkencore, edhe humane,
në gjuhën shqipe, e dini që tentum me javë dërgu, nuk Serbia i la në për depo për 9 muaj dhe dashtë me u këthy në Kosovë pa u përdorë. Pra jemi për bisedime me parime me Serbien dhe derisa nuk bisedohet me parime, po shkohet si pas agendës Serbisë, sepse atë që e tha Zoti Reqica, duhet me mbyll pojë. Serbia po do me mbyll vetëm qashtu qysh po do në ajo, ose i let hapura. I kalon plot senet hapura, pe i pakos atisarit, ne kemi pranu, e kemi implementu, ata se kanë pranu, se kanë implementu dhe kanë kërku atisari plus. E tash përveç ati atisarit plus, po shkojnë edhe ma të tje, deri sa ta gjymtojnë vendin tonë dhe na dikon duhet me vu një vit kuqe me thonë jo. Ma të tje nuk mujmë sepse me mbyllë qësh po do Serbia, duhet më shba Kosova. Reqica, deshet... Absolutisht nuk ka diçka që është kontestuese këtu, nuk ka atisari plus, nuk ka ndryshim nga ato qëndrime. Ne, jo që kemi lëshu pe, po është hargjuar dhe lamshej, sa për këtë raportet e Serbisë. S'kem që kalëshojmë këtë. Ne du bisedojmë normal kuadrë të raporteve ndërshtetërore. Ne kemë dhënë maksimumin. Kemë dhënë maksimumin se vetë e kaluar ajon, angazhimi ynë, i pamjaftueshëm për të realizuar në plotni ato çfarë kemë synuar, na i ka imponuar. Po ta kishim shijuar në vendin vetë, po të mos kishte pas administratur miku, po mos kishte pas plan taktisarit, normal që ne do të kishim situatë tjetër krejt. Ajo është çështje jona, nuk është çështje e Serbisë. Si kemi vepruar, si jemi angazhuar, sa jemi mobilizuar dhe sa kemi qenë përkushtuar. Ne, Republika e Kosovës është krijuar me një marrëveshje që ka qenë faktikisht prezent dhe insistues ndërkombëtare. Dhe në kuadër kësaj ne kemi marrë obligime. Ato obligime cilat i kemi marrë, ne i kemi zbatuar me plotmëri, pa asnjë diskutim dhe pa asnjë hezitim. Dhe nuk mund të kalojmë për te asaj. Serbia është e njohur, jo vetëm në raport me Kosovën, po në raport me të gjithë që marrëveshjet e realizuara, marrëveshjet e nënshkruara, kur nuk i ka zbatuar. Ata janë të njohur si të tillë. Jo vetë si shtet, kësha për thënë edhe si kom, po ajo është punë e tyre. Ne duhet të insistojmë që ato çfarë është arrit si marrëveshje, është nënshkruar si marrëveshje, përfshi edhe reciprocitetin. Ne nuk mund të kërkojmë, dhe ashtu thamë shumë haftas, që të ketë një asociacion të komunave shqiptare mund të kërkojmë, bës mund të realizojmë në Serbi, po mund të kërkojmë të drejta të barabarta, që janë të garantuara me konvente evropiane dhe në kuadrë të bashkimit evropian, me bashkëpunim regional, me Evropën e regioneve, që Lugina e Preshevës, ose Kosova Lindore, tjetë pjesë përbërse e shkëmbimeve edhe kulturore dhe ekonomike dhe çdo gjë tjetër kuadrë të bashkëpunimit të Kosovë-Serbi. Jemi ka fundi, kam edhe një pyetje. Tani këto 2 ditë të fundit është folur mjaft edhe për procesin e liberalizimit vizave. A po e pengon këto zhvillimet e fundit, a po e pengojnë këtë proces? Liberalizimi vizave është çështje që jo diskutu shumë herë dhe është çështje që është të përimtu, bile është përimtu aq shumë sa që realisht ndoshta është bërë edhe pak monotone. Kosova, Republika e Kosovës, jo që i ka plësuar gjitha kriteret, po është e mbi kualifikuar për ta marrë liberalizimin e vizave. Ne i kemi përmbyll edhe ato procese që kanë qenë shumë të rana, që kanë qenë ekskluzivisht për ne dhe që se ka pas asnjë shtet tjetër. Ne kemi shtete që janë pjesë e Bashkimit Evropian, ndërsa janë bukur larg shumë çështjeve në raport me Kosovën. Është nonsens, është e palogjikshme, është e damshme, mirë po ne i kemi përmbyll gjitha ato obligime, kushtimisht them i kemi bë të gjitha detyrat e shtëpisë. Është vendimi i organeve përkatëse të Bashkimit Evropian që ta merr vendimin për liberalizimin e vizave. Ne i kemi kryer të gjitha obligimet cilat na janë ngarkuar. Po, zoti Kurteshi, cilat janë pritjet e juaja? Çfarë pritni që do të ndodhë në ditën e vazhdim dhe sa jeni optimist për një
dakordim të partive politike sa i përket bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit? Spori kisha dashur në nol pak të liberalizimi i vizave, me që jam edhe antar i Komisionit për Integrim Evropiane, ku janë të përfaqësuar të gjitha subjektet politike. Mund të them se pavarësisht nga përkatësia qoftë ata që janë të pozitës, qoftë opozitës, këtu jemi me një zonë që është angazhim maksimal i antarëve të Komisionit për liberalizim të vizave. Edhe qëndrimi jonë si vetëvendosje është pro liberalizimit dhe janë dy arsye bazë përveç tjerave. Një është që vetë Bashkimi Evropian ka deklaruar se janë plotësuar kriteret, dhe nëse ka pranuar që janë plotësuar kriteret, ka përfundua dhe ajo faza e kërkesave të reja, nuk do duhet tash me dalë edhe me kriteret edhe me kërkesa tjera. Edhe e dyta është që këtu në këtë rast po dënohen të pafajshmit, po dënohen qytetarët e Kosovës. Nëse dikush ka faj për çka do qoftë, për këtë qeveri që janë qeveria, janë institucionet, nëse ka ndaj faj tjetër, janë institucionet, janë njerëz nëpër institucione që mas po aktivojnë për viza. I marrin vizat shumë lehtë, edhe na si deputet, edhe ministrat, edhe të gjithë, kurse qytetari që krejt i pafajshëm, ai dënohet dhe kjo vërtet është shumë e padrejtë. Sa i përket asaj që më pyetët, unë mendoj që nuk duhet të ndërpriten përpjekjet për të bërë bashk karshi synimeve të Serbisë, të cilat janë të qarta, ata për çdo ditë, jo vetëm që po deklarojnë, po edhe po punojnë kundër shtetit Kosovës, po e shihni për ditë dalin me ka një deklaratë se një shtet që atje, një shtet që ka, tash njohjet, tash e ka tërheqë pengesa në Interpol, pengesa në UNESCO, pengesa gjithka, dhe mendoj që Serbia, megjithatë është një shtet kur e krahasoj me Kosovën, i konsoliduar, më i konsoliduar se na, shtet me një traditë më të gjatë, ka mes më shumë, është më i fortë ekonomikisht dhe është më së domosdoshme që ne të jemi bashkë në këtë betej, ka vende ku mund të garojmë, të kritikohemi, të bëjmë gjitha ato që i bën pozita dhe opozita, sepse këto janë çështje që njëherë ndodhen edhe pastaj vujtjet edhe pasojat mund të jenë shekullore, nuk janë, hajde si vjetë e kalojmë vitin tjetër bëhet më mirë. Kështu që besoj që sinqerisht do të angazhohet edhe opozita dhe do të arrihet deri te një front i përbashkët karshi Serbisë. Zotë Reqita, çfarë janë pritjet e juaja? Unë besoj fuqishëm që ne shumë shpejt do të miremi vesh dhe realisht institucionet e Bashkimit Evropian do të reagojnë pozitivisht. Do në lidhë me atë çfarë tha zoti Kurtishi më herët për angazhimin e diplomacisë serbe dhe misit tyre të jashtme rreth pengesave që po i shkakton Kosovës. Ne dim karrierën politike të zotit Dačić. Ajo është një agitprop ose një agitpracioni dhe propaganda, ju dini kësaj e hershme që ka qenë që ka krijuar personalisht kasapi Ballkanit Miloševići, dhe ata janë duke manipuluar taman siç e kanë zakon dhe traditë shtetërore dhe kombëtare. Dhe në kuadër të kësaj, vjen mirë shumë që nuk u morëm këtë emision shumë me këtë çështje. Ajo është specialiteti i tyre, ne do të besojmë institucioneve tona. Do të kërkojmë raport dhe do të kërkojmë llogari për institucioneve tona, për ministrisë jashtme, prej presidencës dhe prej gjithë atyre të cilët merren me marrëdhënie ndërkombëtare. Dhe në kuadër të kësaj, ne duhet të vazhdojmë rrugën tonë. Karvani ynë duhet të ecën, qendret lejnë. Kjo është shumë e rëndësishme për ne. Ne të kemë një unitet të brendshëm, aty ku mund ta kemi, a vendi kyç, s'po themi vetmi, është Parlamenti i Republikës Kosovës. Ne të kemi qendrim unik, nëse kemi një qendrim unik, dhe besoj që do të kemë, do t'ja lehtësojmë punën atyre që kanë me bisedu, po më shumti do t'ja lehtësojmë punën qytetarëve dhe këtij shteti të ri.
Rishisa, falenderoj shumë që gjetët kohë, zoti Kurteshi, falenderoj shumë që erdhët në këtë debat. Shikues nderuar, ashtu qysh ju paralajmërova në fillim, pjesëmarrjen e kishin konfirmuar edhe 2 deputet, ai i Lidhjes Demokratike të Kosovës, pra Arben Gashi dhe Ilir Deda, cilët, pra më saktë themi se Ilir Deda nuk ishte i gatshëm që të ballafaqohet këtë panel, derisa në këto momente është duke u rrëfyer në njërin prej televizioneve tjera konkurrente i vetëm. Shikues nderuar, megjithatë, falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë dhe shihemi në emisione tjera.